Të nderuar teleshikues, miq të TV Globit, mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin e radhës të zonës së debatit, që tani më e keni të njohur që realizohet drejt për së drejti nga studiot e TV Globit tu në Gostivar. Në emisionet e drejt tanishme ne kemi pasur mysafir të gatise të gjitha partive politike të cilat funksionojnë tu në Republikën e Maqedonisë. Kurse sonde ne mysafir kemi një analist ku do të bëjmë analiza të situatës aktuale politike në Republikën e Maqedonisë, gjithësisht të situatës në lidhje me partitë dhe aktivitetet e tyre parazgjedhore. Dhe njëkohësisht do të flasim edhe për festat që na presin nesër, festën e nëntorit, pra ditën e flamburit që është nesër, ditën e festave të gjithë shqiptarve, nëntorin e festave të gjithë shqiptarve. Për t'i trajtuar këto tema në sonde në emision e debatit, për debatuar në këtë drejtim, kemi thirrur analistin e njohur, gjithësisht analistin e Gostivarit, apo presorin e nderuar, zotin Mersel Bilali, mirë mbrëma, mirë se erdhët. Unë desha që prezentoj se jeni joni dhe këtu duhet në gjeni si në shpinë tu, më thënë jeni nga Gostivari, besoj se opinioni tani më e din, dhe jeni njeri i cili jeni njohësi mirë, apo jeni profesori cili jeni njëkohësisht edhe njohësi mirë i rrethanave aktuale politike në Republikën e Maqedonisë. Dhe ne duhet më shpesh dhe më shumë t'ju konsumojmë dhe t'ju shfrytëzojmë që të informojmë opinionin në lidhje me aktualitetet që janë këtu në Republikën e Maqedonisë. Mirë, po më fillimisht, profesori i nderuar, duhet filloj me festat që thash janë nesër, gjithësisht nëntori është muaj i festave për shqiptarët, është dita e flamurit, domethënë 28 nëntori. Në çfarë situate i gjenë ki nëntor shqiptarët, duke filluar në Shqipëri, në Kosovë, gjithësisht shqiptarët në viset etnike shqiptare dhe pse jo edhe diasporë shqiptare? Mi mbrama, falinderin thirje, dhe spari e kështë njësmet me njohjen e problemeve, njohim problemet pra shqiptare, rethanat specifike që i kemi duhet në i gjeni i shumë sferave. Kështu që gati nuk mund të gjejmë dhe një analist si cili firuzish mund t'i parashikon veprimet cili mund t'i bëjmë ne. Pra shumë rratë. Në lidhje me festat, pra unë në shuroj gjithë kjojetarve shqiptarë, tu auroj pra festën. Për fatë mirë janë momentet rallat, kur mund pak njerëzit të relaksojnë nga gjithë ato tensione që janë prodhimi politikës gabuar. Për fatë keqë edhe këto festat din, do jere të keqë përdorem për qëllime politike, pra me një ambient shëndosh, pra social, politik dhe shoqëror, përgjithsisht, pra festat nuk guxojnë me egoizëm partijak të mbështjellin, për kundrazi aty duhet të tregohet një solidaritet më i gjerë, pra duhet jenë prezent gjitha strukturat politike, ashtu si që janë prezentuara, pra që se është fjalla për reprezentativ, deputetve, apo ndryshë këshiltarve komunalve, apo në qësë janë parti të reja, ato duhet jenë prezent, pra zbashku me strukturën e pushtetit, pa mos përdor asë një fjali për eksploatim partijak, në basim që se kesh përdor një sistem praktikisht e dëmtoni, pra gjenezën elementaret një popli, një shteti, si që në festat kombëtare, po festat tjera që kanë bëjnë me kulturën e këshumera. Kjo është përsa i përket manifestimeve dhe festimeve të cilat do të bëhen gjatë ditës së nesme. Ju mire potencioni këtë pasi që nesër në Kosovë janë paralajmëruar nga opozita protesta. Gjithësisht sa shënohet, dhe më thënë, kjo fest në trojet shqiptare. Në gjithë e dim se në Shqipëri, gjithësisht në Kosovë, ajo ka edhe formën institucionale. Mirë, po këtu këne në drejtim ngecën, më thënë, dita e flamurit nuk është në mënirë institucionale, më thënë, të shënohet si dite shqiptarve. Mirë, po, para se të përgjigjeni në lidhje me këtë që e përmenda, në qarë pozicion janë shqiptarët krasuar me vitet e më hershme? Për fatë kesh, pra, nuk mund t'jap një vlerësim optimist në këtë drejtim, basi parametrat cilët janë indikator serios për gjenjen, si që kemi në shumë sfera, pra prej asaj që është eksistenciale, pra aspektit ekonomik, social,
aspekti edhe arsimor, edhe shëndetësor, edhe shumë segmente tjera, për fat keq shënojm dekadencë, pra madje kemi kthim mbrapa. Ne akoma nuk e kemi standardin e atij komunizmi që vitet e 74-të, që vite me radhë vazhdojmë ta hudhim gur dhe dru, pra megjithatë ai është një farë sistemi, edhe pse një partiak, por është një farë sistemi tani. Dhe si më i organizuar se tani. Po, sigurisht se po, por tani nuk kemi asnjë farë sistemi, pra. Asistent vlerave nuk kemi. Sa do pak në aspekt formal kemi një definim, edhe atë nuk e kemi. Kështu që nuk dëshiroj në mbjell pesimizëm, por faktet që situata nuk është favor të asaj që të mund krenohemi dhe lavdrohemi. Dhe kjo në të shërbej si, ma shumë si një apel për mobilizim që diçka ndryshon në gjithat agendën tonë, e cila është në bashkjellu me ambalasht vjetër dhe me shumë shka e cila nuk është për lakmi dhe lavdri. E tani të kalem të pjesa e që e përmenda para prakisht e festimit të kësaj feste. Më thënë, kjo duhet tjetë një fest madhështore dhe shënohet ashtu si që ka hije një feste e cila shënon edhe fillimin e ekzistimit të shteti shqiptar. Sa i kushtohet rëndësi realisht? Do të duke filluar nga këtu ku ne jemi duke jetuar dhe vepruar, po pse jo edhe më gjërë? Në mendoj se shumë pak edhe ajo që i përkushtohet për te për një është e përmbushur me hipokrizi, pra ma te për shitet një patriotizm i zbrazur, i thjesh, pra formal se sa në esenës. Patriotizmi ma i madh, do t'ishte sikur populatat kishte zhvillim për gjithëshëm, pra. Atër do t'ishte fest, gjitha ditë të tjera përveç kësaj fest, e cila do t'ishte super fest. Për fatë kesh, pra kemi gjitha ditë të tjera që populata ndeshet me qështjet elementare, mungesës elementare, pjesa vitale e rinis, masovik ishë lishon me qonin, ma djeda ato që ka një farpune, duke u e parë se shumë, pra vite me radhë mund punoni dhe shihni se me qëto të ardhën e cilët i siguroni me qëtë punë nuk mund edhe të ekzistoni asë biologikisht. Pra, mendoj se mungon një moral shoqëror, por edhe e moral mungon dukshëm në organizimin politikë edhe shpesh politikanët dëshirojnë në thujë se s'ka moral në politikë. Me gjitha dhe në politikë ka moral, s'pa ku e këson një farë morali elementar. Në shtetet skandinave, për shumë, politika ka dozë shumë seriozë të moralit. Dhe atje kënë bajnë zgjede që është lokale apo parlamentarë ose presidenciale të gjashme, njerë këmë kënë vëzhgu, dhe risa isha në asemblejnë parlamentare të OSBS, dhe prabi pra zgjede të përnja një kontrate shoqërore, ku gjdo kandidat lidhë kontrat me votuesit, pra duke shpërdarë flajrat ndryshme në të cilët potencion se vitin e parë, cilët punë dhe t'i realizohëm në të dytin, tretin, katërin e këshu me ra. Pra, në që se nuk realizohëni 90% të ative që trajtohen si kontrast shëqërore, pra obligim moralet që t'kërkon një falje para elektoratit dhe të tërhiqin një para kohë nga funksioni. Të në sikur është bëtë shka mos mund premtoni dhe gati kur gjë mos realizoni dhe e trajdojt akoma normale dhe të vazhdoni përse i prej fillimit të premtoni gjërat. Gati se sendet të njejta. Në aspekt të humbjes së moralit, ndikon situata edhe ekonomike, ose mund të jetë indikacion edhe ajo që në për manifestimet të kësaj natyre, më thënë, ka pas të njara që të keqë përdoret, më thënë, manifestimi dhe t'jepet prajta, ja, ku përmendet ju, patriotike, ose se di unë e qarë natyre partijake, ose se di. Më thënë, në ndodhin në manastir, ku kishtë edhe trevoltua, më thënë, ndoshtë edhe kjo është si faktori cili ndikon në ullet të moralit për të festuar në moralit e një qëse. Keni të drejt plotësish kur thoni se nuk ka moral për të festuar. Besoj se njën nga faktorët janë edhe këto. Mendoj se
njerëz janë lodhur me premtime boshi, janë lodhur me reklama, me prezentime, me një patriotizëm të rrejshëm, kurse në realitetin e kemi krejt ndrysh. Pra, do të ishe shumë e arsyeshme, shumë ma normale që të keshim ndryshime kardinale në shumë segmente dhe atër festa nga natyra bëhet pra ekstravagante. Dhe njerëzit edhe si till kontribuojnë që ajo fest jetë dhe duket sa më madhështore, por me njerëz të cilët jashtëzakonisht deprimuar, për shkak të dhënat nga banka botërore tregojnë se rreth 30% e popullatës maqedonisë që nuk kuptohet se ai përqindje nuk është më e ulët pjesën shqiptare, do të mund të jetë edhe më e madhe. Pra jeton ditë me 40 denar, pra që është mizeri që krahasohet me shtete afrikane si që në Somalia dhe Gaboni. Pra gjenja është me të vetët e mirushme që të mund të lavdrohemi diçka, por çka duhet bëhet më të qemë, do shtë bisedojmë ma në vazhdim, por me siguri duhet diçka radikalisht ndryshon. Jo vetëm sa i përket aspektit të votimit, po sa i përket aspektit të ative që menaxhojnë me. Po, në këtë drejt, kush duhet ta ndërmarr këtë iniciativë? Fillimisht duhet partitë politike, po njëkohësisht edhe popullata duhet të jetë. Mendoj se nëse ka vullnet politik, nëse ka atë që thamë fillim moral, pra shumë ma, problemi nuk është i komplikuar. Fundi-fundit ne kemi pas liderë në kaluarën në të cilët nuk kam pas dhe një shkollim ekstravagant, me gjitha të kam pas moral dhe përgjësi, pra ndaj asaj që është përgjësi publike, morale, këshu me radhë, këshu që redhë vetit pra kërë ngrumbullu struktura ma profesionale. Pra shumë bukur, thot një autor, thot menaxhesh me shtetin nuk është problem. Mësi do të mbledhni pra kremin e strukturës profesionale dhe nuk ka shansë që të kalon keqë. Pastaj gjithë këtë duhet të kalon mirë. Ajo një lloj si një operacion cili mund të bëjmë pra dhe mund të krasujmë se a mund të bëjmë me gjo njenin i cili është mesatar apo nën mesatar o do të zgjedhim ekipën matë profesionalizut. Pra shansat janë që në rastin e parë të rrezikojmë. Ose në rastin para prak akoma ma shumë të rezikojmë, rastin e fundi pra kur kemi njerës profesional rezikojsh i minimizohet në shkallë shumë matullet. Pra unë mendoj se spari duhet kemi një strukturë e cilët duhet definon pra si duhet ndodhin ndryshimet, shka pas ndryshimeve, cilët janë resurset, kapacitetet, cilët janë relacionet fqinësore, të cilët dhe raporti shteteve ndryshme, të fuqishme, apo ma pak të fuqishme, cilët kanë relevans në rajon, dhe të koordinohet, definohet një politik zhvillimore. Në realisht nuk kemi politik zhvillimore. Për shumë, ne të fletë gjdo kush prej qeverista, ne të rego se cila është politika, strategia e tyre zhvillimore, për me qka e kemi definu se mund të maqenia zhvillohet. Përveç investimeve të rejshme, të jashme të cilët i subvencionojmë, ja e pamë që Johnson Controls mori afër 90 milion euro subvencioni dhe në basi argjoja të shkonë. E njëjtë ndodhe me fabriken e autobuzave, cilë mori subvencion 17 milion euro. Është absurde. Kemi pjot kompani, i ka dhe në doku i shteti subvencion, përkundazit dënimi i ka. I ka marrë, pra edhe këtu, ne me subvencione kemi krim të organizua. Pra fatke si situata nuk është për... Ne, që kalujem dalë nga dalë, lëm festat e nëntori dhe kalujem nga të që do tjetë ndoshtë edhe tem kryesore e bisedës apo e debatit të sonqëm, situata aktuale në Republikën e Maqedonisë pas marveshjes arritur në Përzhino. Ju tha që duhet ose duhet që të ndërmerin iniciativa dhe të ketë plan se si të dilët dhe qka pas asaj. A mendoni se dikush në Republikën e Maqedonisë kryesisht të partit politike që ka një strategji të këtil dhe kam plan se si të dilet nga kjo dhe qka pas kësaj? Ose pritet që të gjitha këto problemet të në izjedhin të huajt e pas taj ne vetëm të vazhdojmë të gjemë dhe të prishim si që dim në këtu në Balkan t'i bëjmë. Problemi që ndronë në atë se
Pra, nuk kemi një kulturë të rezistencës. Pra, ndodhin aferat ndryshme dhe masa mbetet në apati. Pra, masa nuk reagon. Sikur i është bërë e përdiqme. Dhe mande, ajo që thurë një, sikur pret në dokush nga jashtë problemin të zgjidhë, edhe pse është i vetëdijshëm se problemi e këtu, dhe se problemi duhet zgjidhet me forcat përbashkëta. Duke shëndruar masë kritike, e cila do të shëndrohet në presion për ndryshime. Megjithatë, edhe faktori jashtëm që se bisedoni me to ato fjalinë e parë që ju t'a thënë, do t'u thuhen, do thuhen se po pse pritni vetëm prej nesh. Ku i keni manifestimet e ndryshme publike, protestat e caktuar, organizatat sektori e civil, opozita, partitë politike e kështu me radhë. Pra, gjithëherë të bile shpesh, për shembull, deprimohem që se ngjoj, bile edhe nga persona të cilët e njohin situatën, çka bën faktori ndërkombëtar? Pse duhet bën faktori ndërkombëtar? Diçka që ne nuk bëjmë kur gjë. Ose thjesht të ndihmoj në një segment, pastaj pjesën tjetër duhet bër vetë. Pra, faktori ndërkombëtar shpesh vepron në stilin e zjarfiksit. Pra ju duhet në disni një farë zjarri që ajtë vinë mande ta shumë zjarën dhe ndimon po, përsëri, se në e shuan vetëm ma zjarë që e ke ndezur, e jo problemin që e ka si o zjarin. Pra, gjithë problemet nuk mund t'i zgjidhe, bëshësia ndërkombëtare se në 4-5 personat ki që drejt për drejt në proces, dhe mandej në të rim gati, të rim qetë dhe të mendem se gjithë shka do të zgjidhin ato. E shumë gabim. Pra, si të punohet drejtim të asaj që mund masa pra të organizohet dhe të bën rezistencë serioze, që të krijohet një ambient që politikanë dhe struktura që menaxhojnë me politikë frikohen nga populli, jo populli nga politikanë. Ndo sekundë. Për fat keq, pra, në Maqedoni, sidomos në Maqedoni, por pjesërisht edhe në shtetet tjera të rajonit, por në Maqedoni është një shembull eklatant. Popullata frikohet nga pushteti. Pra ajo e ka zgjedhë pushtetin, pushteti duhet të jetë një servis, logjikën e me fjalorën e popullizme e qarë, i cilë duhet të kryjmë punën. Pra, ne e paguim pushtetin që të na kryjmë punën, që ose në përendim, pra, u shef një person se diçka veproni si organ zyrtar, apo si person zyrtar, kundërshtim me ligjin, ai më njerë thotë, si argjon ti parat e mija të taksave që paguj une. Pra dhe më njerë ndërmerë mekanizma me qëras do të fut në sistem të përgjësiz, në kuadrë institucionet. Pra të ne për fatë kesh kjo, nuk e kësë ono që instalu një diktaturë bipartijake, zhë njëna në kolektivitetin e vetë etnik, dhe që do di athire në emët një patriotizmi, një historie të lavdishme e këshu me rafë, por realisht situata është shumë dramatike. Pra, përsëri do të shfrytëzohet dhënat e bankës botërore. 632.000 sipas evidencës tyre për 10 vite e ka lëshuar Maqedoninë prej tyre me siguri se rreth 30% të shqiptarë. Frikohem që se mbahet një regjistrim real në bazë standardeve të Eurostatit. Pra, Eurostatistika në kupton personat e rezident, basi ato janë permanent të kiqut në marrëdhënie shoqërore kur mike, fundi regjistrimi i popullatës në perëndim nuk bëhet për të numëru aspekt etnik, sa në bazë fetare apo etnike. Por jetesa, funksionimi i tyre, pra standardi, organizimi i shtetit në bazë të asaj, pastaj. Pra, shumë shka tjetër. Pra, e fundit është komponenta, apo grafa që ka të bëjë me aspektin etnik apo fetar. Që ose bëjmë një regjistrim tijë, ajtash në aspektet etnike në që ose doni, apo numerik, ma mirë them, do shohim se Maqedonia është problem se a ka 1.800.000 banorë, ose nuk ka, edhe pse në evidencë 2.100.000 banorë. Po mirë, kur mirën të dhënat se ka nikur 600.000, realisht duhet dalë numri më i vogël. Bile, numri pra mund të jetë, si mbas do analizave, pesimiste në aspekt të populatës rezidenti, jo dhe ative që ka shtesi, pra dikun 1.500.000 banorë, që është pra një tragedie përgjishme për brenda 10 ditve, pra një egzodus kemi, që se vazhdojmë me këtë tempo, pra edhe një 5 qeverit i kemi shumë, praktisht Maqedoni do të mbeten vetëm me monumentet cilët i ka instalu Gruevski në qendrë të Shkupit.
E tani, a ka vizion ose plan dokushi për ta nxjerrë nga brenda Maqedoninë nga kjo situatë? Unë nuk shoh që ka alternativa, por nuk shoh që ato alternativa ka ndonjë plan të organizuohet bashkërisht ato janë vetëm fond deklarative akoma, cilët janë regjistruar dhe pretendojnë ta marrin pushtetin, megjithatë unë kisha dëshiruar që ato të ulen seriozisht s'pari një herë ndërto një konsensus se si duhet të vinë deri te pushteti dhe mandi ndërkohë nëse inkurajon se pushteti është pra i kapshëm, duhet të tregojnë detajisht se çka do të bëjnë, si do ta zhvillojnë shtetin, si do ta nxjerrin nga ky kaos, nga ky puspër, nga kjo umnerë, cilët segmente do të jenë prioritare për të kalimin e situatës. Fakti se Maqedonia tash është ndër vendet më të borxhuara, pas shtyera në borxh, praktikisht pa dallim asaj oficiale që thuhet GDP-ja akoma është 23 ose 4, realisht është rreth 70, pra sepse në asnjë formë nuk kemi indikacione se sa është borxhi i brendshëm. Në bazë shpekulimeve, por me gjitha shpekulime nga persona cilët supozoj që e njohin situatën, pra mbi 1 miliard e 3-400 milion euro ne kemi vetëm borxh brendshëm. Bashkë me të jashtëm, pra realisht kalon mbi 5 gjithë miliard, bile i afrohet 6 miliard, që është 3 herë më shumë se borxhi para 10 viteve. Ose për një vend vogël si Maqedonia është. Pra praktikisht çdo banor ka rreth 2500 euro borxh. Pra çdo banor, pa marrë parasysh është fëmijë i rritur në plak, femër apo mashkull. Në këtë drejtim, në rast se nuk ka, domethënë, plane konkrete nga brenda se si Maqedonia të dalë. A mendoni se pastaj më në fund mund të vinë të huaj dhe të nxjerrin Maqedoninë nga kjo situatë ose po? Unë mendoj se përsëri çelësia në edhe mbështetje ndërkombëtare, por nuk e di pse duhet ta presim atë çes fundit. Sepse mbështetja ndërkombëtare nuk ka dhe shkop magjik për të zgjidhur problemin përveç masave shumë restriktive financiare. Mjafton për shkakun që ti ndalon kredit nga jashtë duke prishi edhe thesarin si, euro. Po, si që para lajmrua, para se të nënshkruhet marveqa kur kishte rezistencë. Pra, praktik ishte tërë 3-4 muaj nuk kemi pagesat të rogave, të pensioneve dhe masa si e tilë pra do të shëndrohet në masë eksplozive. Po është problem, ande të punoni me atë masë, dhe është problem po ashtu të asanoni situatën, sepse keni lëshu disa muaj dhe keni dramatizu situatën. Këto janë instrumente cilët mund t'i bëjë bashkësia ndërkombëtare për rëzimin e pushtetit. Pra, pse të vijet në të masa drastike, radikale, kur mundet në formë krejt demokratike për mes paraqitjeve qytetare, pra mos dëgjushmërive të ndryshme, protestave të caktuara, organizimeve të caktuara, pra me çras në vetvete paraqitet presion në pushtetin për ndryshimin e tij dhe eventuale shëndrimin e tërësishëm të tij. Mirë profesora, keni, më thënë, si pas asaj që më bani takime, mund të parafërsisht pse veprojnë kështu për shembull politikanët në Maqedoni? Mbrojnë interesa individuale, personale, ose është kjo diçka mos dian pitje, interesa personale, ose interesa, mbrojnë interesa të dikuj tjetër? Mendoj se a fjale për deformim total mental. Pra tjeni i pangopur me paratë popullatës, pra është problem i kodit mental. Pra, tu i morali e shi përjashtut, përgjithisht. Pra. Si pas analizave të disa organizatave botërore, ku përshqet edhe Greku, që analizon korupcioni dhe krimin e organizuar, por edhe organizata Adriatike, cila është pra financim amerikan për ulumtimin e krimit organizuar dhe larjes parave, delse prej Maqedonis, pra janë shpëngull, janë transferu, pra dikun mbi 5 miliarde 300 milion euro brenda 10 viteve. Pra shumë astronomike, shumë e madhe. Në që se e krasëm me teritorin dhe numre e populatës, pra rreth 9 herë ma e madhe, mos edhe me 10 herë ma e madhe se mesatare e rajonale. Sepse korupcion praktisht kemi edhe
Në vende tjera, në gjithë rajone, kemi edhe shtetet më të civilizuar, pa, pa, pa nuk është në masë, pa nuk është në ka që shprehu. Pra, kurse të ne, pra, praktikisht, mosemja ju që rotulohet se çdo kund, çdo shtet ka mafinë e vetë, kurse të ne mafia ka shtetin e vetë. Pra, një strukturë e pangërit, intelektualisht dhe moralisht e deformuar, e cila ka pas rastin vjen pushtet dhe e pangërit është pra me korrupcion dhe kriminalitet dhe nuk ka ndjenjë as elementare se çka me popull. Mirë, të bëjmë një shkputje të vogël publicitare për të vazhduar biseden me atë që kemi para parë, më thonë për të analizuar edhe se sa do të realizohen në këto marrëveshjet e arritura ndërmjet të partive më të mëdha në Republikën e Maqedonisë. Do ta lutem regjin për marketing.
Po, të nderuar miq, jemi me zonën e debatit, drejt për së drejti nga studiot e TV Globit, mysafir analistin Mersel Bilalin, profesorin universitar. Betëm në pjesën e asaj se sa në Macedoni u arrit një lloj marrëveshje nga katër partitë politike, sa në shpresëdhënëse kjo marrëveshje dhe sa kjo marrëveshje do të mund të realizohet që të rritë shpresat e vetë qytetarëve se Macedonia do të lëviz nga kjo situatë? Ka disa parametra të cilat do duhet realizohet. Ai më i kryesori është pra çështja e zbërthimit të ative që i dëgjojshim, apo që janë të incizuar dhe ne nuk i kemi dëgjuar, pra gjithë janë lande shqyrtimit të prokurores speciale. Ajo është një segment dhe unë mendoj se sa i përket prokurorëve speciale, me siguri se do të kemi rezultate konkrete. Po sigurisht gjithë Maqedonia mbetet në shpresë të prokurorëve speciale. Po realisht, pra ne vite me radhë nuk kemi funksionim gjykatës, pra siç e pamë dhe siç e dëgjuam, pra emërimi bëhet nga persona të caktuar, pushtetet ekzekutive, dhe shpesh bëhen me kuzime të caktuar ku paraprakisht atë cilin e emëronin gjykatës i ja venin dije se njihni shumë në shka nga e kalure e ti, me shka për ja lidhin edhe duart edhe kam që dhe veprojnë më atu që. Kështu që gjyqësori objektivisht ma që një asë që e ekziston pra. Kështu që shpëtimi është e prokurorja speciale, me gjithat ajo e vetëm gjysme e punës, sepse ne duhet kemi një gjykatë speciale, unë mendoj se në bazë gjedheve me sigurit do duhet formohet e një gjykatë speciale, ose eventualisht avsohet kjo gjykatë pavarësuar nga gjitha ndikimet dhe thundrat partijake. Kjo është segment i parë. I dytë është çështja e mediumeve, për nuk hyjnë ato çështjet e qeverive teknike, ndryshimeve kadrorike, që mendoj se nuk kanë ndonjë peshë veçantë, por mediumet pra kanë një peshë shumë veçantë, sepse regjimin aktual i cili funksionon momentarisht, pra e mbajnë dy mediume, ose s'paku dy mediume, pra si të edhe kanal 5. Dhe në kontrol mediumin publik. Po e mediumin publik, edhe pse mediumin publik është shumë pak pa i shqyur, pra shqyëshmëria e këtyve dy televizionën shumë e madhe, por edhe mjetet cilët qarkullojnë me siguri janë relevante, që japin karakter të programe ma dinamikët që t'jen pra të cilu nga shqyqusit. Dhe, pra, nuk është problemi se ato mediume bindin, arin të bindin populatën e cila është mjeruar të ashtë njërish, mund themi e mjeruar, dhe deprimuar se situatën e ka mirë, edhe pësa të gjithë kona atero të ullojnë. Por, realisht, pra, veprimi të jetë ekspansionisë ative mediumeve, kryon frikë, pra, të masa. Dhe masa e cila dëshiron ndryshime, kur i përcjellë ato dy apo ma shumë televizione, kryon bindje se ndryshimet nuk janë të mundshme. Dhe nga frika e që thashë shumë populata frikohet nga opinioni, a i shpesh, pra, personi i zakonshëm shpesh thotë, ndoshta përsëri fiton kjo strukturë dhe mund shumë të makmeret, pra dhe une shumë makullaj do të bashkangjitem. Kjo masovikisht, pra në basë shumë analizave profesionale, pra dëshmojë. Pra dhe në qëse nuk bëhet diçka në drejtim të asaj që këto mediume cilët praktisht gjithkohon të kërë në psikologjin, për mes psikologjinëve, është shumë vështirë të bëjnë ndryshime. Për të cilën janë duke u zhvilluar bisedimet, dhe sot dhe me thënë nuk paralemrua se ka pak përparim në drejtim, mirë po këtu brengos mos inkuadrimi direkti i, ose drejt për zdrejti vetë gazetarve, të cilët janë balafaqon me këtë problematik drejt për zdrejti në teren. Si me ndoni duhet të regulohet kjo sferë? Së pari, me ndesh e ato kam pas takimi sa u përket gazetarve dhe tani ndoshe gazetarës në shtu impresion plus. Kanë marrë përqim ose kanë marrë idejët se si duhet funksionat? Kështu që pjesëmarrjeve gazetarve në finalizimin e dokumenteve ndryshme nuk ojë preferueshme se dhe nuk ojë funksionale. Pra unë me ndesh se do t'jetë në favor të gazetarve, por shumë me rëndësi është.
Pra si do të mbulohet segmenti institucional, si që është Agjensioni për Radiodifuzioni, cili pra në basë supozimeve që unë presë që ndryshoj në ligjin e ashpër, që ka të bëjmë mediumi, duhet ndërmerë, pa të ketë mundësi të ndërmerë sankcionën dhe i shkelëve që është në privata publik, pra. Por në gjithësësi nacional, me koncesion nacional, të cilët pra i shkelin parimet elementare të gazetarisë, duke shpekulu, pra, duke shpionu, apo duke u përdorë me insinuar të ndryshme, duke shpallë të raftare, kështu me radhë, kështu që pra ato janë në standarde të cilët mund përdore në disa vendet diktatoriale, me gjithë dhe në Maqedoninë, cilë ka statusin kandidat, është absurde që akoma të akuzonin diken se që do të bënd tash me ata federalizohet shtetin, apo zi që do të bënd. Punën për interesat shtetit huaj, ose se di qarë? Apo, akoma kemi mediume cilët pra më një satanizu, se sulmojnë partnerët kyqë, pra atë që një lider i qunë me sarkazm, që thamë miqë në tërkomtar, pra. Shtetë Bashkuat Amerikës në rrënë partë, cilët i satanizohet si faktori ma destruktiv, për interesat gjoja Macedone e shtetit Macedone. Pra, janë pa të vlerushme në të format paraqitjes mediale. Por fatkesish kryeministri dhe funksionar, pra, qeveris, ku edhe shqiptarët marrin pjesë, pra, ndikojnë, këto e misafir përreshme të ative strukturave deformuse, ma dje dhe lobojnë financimin e tyre e këshu me rralë. Në gjithë këtë, në gjithë këtë situatë, ku janë shqiptarët, pozicionin shqiptarëve në gjithë këtë. Më thënë, ne nuk mund të themi që jemi jashtë gjithë kësaj që ndodhën në Republikën Shqiptarët. Ase në pjesën Macedona se ndodhën në 2-3 mediume që i kanë në kontrol, besoj se edhe pjesë shqiptarët duhet jetë ati dikund. Shqiptarët realisht janë në pozitë akoma ma të jo favorshme, pa disfavorshme, krasuar me populatën Macedone, në basi edhe disa investime nga jashtë që lëti kemi pasur, apo qofte edhe nga shtetet që emrojnë si shtetet parajsit të timor, ku bëhet larje e parave dhe të njëtët para këthejnë si investime, me gjithët e padalim. Rarish kompaninë cilët kanë arë në Maqedoni Lindore dhe pjesa perëndimore e Shkupit, pra, që e mërë si Bunargjik, pra ka punësime brenda këtyre 10 vite dikun afër 30.000 persona. Rarish e nuk kanë ndonjë cifër, pra një cifër relevante, por krahasuar me pjesën shqiptare ku zero, pra diçka tjetër, pra diçka tjetër relevante, kështu thënë. Sepse me lobimin, pra nuk flasë për investime cilët spontanisht vinë. Edhe pse është vështirë në Maqedoni këtë klimë politike, të vinë investime spontanisht. Dikush, në mënyrë spontanit, vjetë investojnë. Po gjitha e dukush i orientonë se ku duhet shkonë dhe ku i ka preferencionet më të mire. Pjesën shqiptare, për shumë, nësë merë një situatë, në është zonën e lirë të Tetovës, ka met një kulot, pra për kuajt lokal, dhe merë një ndërtimin e rrugës, për shumë, Kërqovë orë, ku realisht kemi vetëm punime prasi përfaqësore cilët esencialisht nuk paraqesin kur gjë, kurse rruga binake që ndërtohet nga e njëjta kompani kinezate që në gjojshin me diume kur meresht në provizioni, pra, është dikun 80% është e kryer, pra. Kemi një diskriminim serios, por partneri shqiptare aty, pra prej 300 statueve, dhaja apo të vogla që i kemi në qendra Shkupit, asë njëna prej tyre nuk është shqiptarë. Edhe ato që u paralemrua nëse si të vendosën? Edhe ato që u paralemrua jenë humë, pra. Jenë zhduk, s'ka edhe evidencë, pra. Sa kam informata une, ajo, qëllimisht edhe heshtet, për tash gjoja humben edhe ato listat cilët kam pas me gjoja për osin e tive në që të propunohet do kundër. Dhe ishte tjetër, por realisht metër ku zhënë nga ju. Pra, shumë qka është deformuar, plus inferioriteti, pra i që është mbjell, se ajo që shpesh shefi opozitës e pa përmend, e që nuk i doli realisht, se kur dhe dalim bombat në shesh, kryeministri për 3 ditë, pra do t'ja për doreqë. Nuk realisht. Edhe ajo nuk ndodhi.
nuk ndodhi për një arsye, sepse ato cilët e ka thënë paraprakisht këtë fjalë, strukturat ndryshme, tjashme rejnë parë, analizet i kanë pas në bas të rajonit, pra ajo të kishë ndodhë, në Sërbi me siguri se pushteti kishë ra, kishë ndodhë Shqipëri, poshë pushteti kishë ra, edhe në Bosni kishë ra, edhe në Kosovë dhe në Malzi, Bile dhe në Bulgari, por në Maqoni jo. Pse jo? Pse ndodhë jo? Ashtë një segment, pra, që duhet të analizohet, e që mendoj se e kanalizu dhe informatat që i kamun, pra është një pjesë relevante, dikun mbi 30% e një populatës maqedonase, pra e cila rezonon me logikën. Premieri apo kryeministri ka plashkit, ka vjedh, ka kesh përdor mjete, ndoshta shumë ja falim, sepse ka arri shqiptarë që të fundë në bjedh milë. Pra, kjo logik akome e ushqen dhe e mbaz, pra, atë pjesë populatës, që të mos kryojt mas, pra, paka shumë kritike për rëzimin e qeve i sëru. Basë me i shtetë normal, basë gjistive kriminaleve që dëgjojmë, pra, duhet të kemi populatët cilët do tjetë, pra, permanent në rrugë, dheri në doreqen e qeverisë. Tash ne shofim Rumani, për shumë e kryeministri Dureqi, vetëm se ka pas djarë me një diskoteke dhe përse s'ka lidhje premieri me atë punë. Por e përgjësia objektive se një institucion iniciatuar nuk e ka kry punën preventive. Tu në Maqedoni u vdesin pacientë në përspitale, ministri shëndetësisë asë që do të marrë të një loj përgjësie e këshu me ratë. Mirë po, tu është Maqedonia dhe rethanat janë këshu. Unë jam bindu edhe bomba atomikë. Atomike, më ra përseri s'ka përgjes për atë që ka zdojnë. Ta një këshu, a mund të dhe ju a mendoni se do të organizohen zgjedhjet lira, ferde, politike, pas të gjitha atyre që dalin në opinion, ja. Ku ta di une? Duhet tash të kompletohet këshili Komisioni Shtetëror Zgjedhor, në anën tjetër dalin letër njoftimet të cilët kanë qenë të falsifikuara dhe të shtipura, sa do tjetë e mundur për këta fatë kohor që të organizohen zgjedhje, ashtu që mos i kontestojnë nesër askush? Bile dhe juridikisht edhe teknikisht kryojnë kornizat shëndosha për mbajtjen e zgjedhjeve demokratike që është shumë vështirë për një fatë ka shkur. Por supozojmë që është bë. Pra ki regjimi ka shkaktu trauma në kokën e njerëzve. Pra analizat që edhe fund e publiko e iri, pra të reguaj se një masë, shumë e madhe e njerëzve, mendoj se pushetje dinë si për cilë dhe të vëtonë. Pra ajo një traumë, nuk është vetëm personale, traumë kolektive, pra sepse kur dhe të shkorim dhe vëtonë, ati gjithar keni frikë zë do kush do të ardhisi. Kryojnë dhe tjua e presionin në kohë, po. Dhe ajo shëndroj, ajo konto në votim të elemente pro-qeveritare, dhe ma shumë pro-kriminalizuara. Kështu që nuk jam shumë bindo se do të kemi zgjedhje deri në fund demokratike, por zgjedhje relativisht jenë demokratike, apo në aspekt formal tjenë demokratike, apo organizativ teknik tjenë demokratike. Që të kemi zgjedhje demokratike, reale, pra, me të vërë duhet një terapi kolektive, duhet populatet cila nuk varet nga pushtetit, kemi ekonomi zhvilluar dhe ju jeni mardhe një punë dhe nuk brengosin e se e do kush a e dit për cilin keni votu ose për cilin kundër kujt keni votu dhe se do kush do të akmerë. Pra ju është e absorbuar. Pra dhe jam i bindë se këto zgjedhje do tjenë sukseshme që se arrin të arëdzojnë këtë pushtet. Pra nuk flasë për zgjedhje demokratika, është bashkësia ndërkombëtare është e bindshme se mund të ketë zgjedhje demokratika. Janë të vetëdijshëm. Dhe sikur me kishim këtë që unë e mbroj traume e caktuar. Mos kishim këtë frikësim për atë populata, se cila mendonë se gjdo sekund pushteti ka një aparat dhe e shetë se qka bërë. E ndjekë, në vazhdimisht. Në shtetet e pashvilluar, është pa mundshme për atë kemi votimet demokratike, sepse punë dhanë së kryesorë, aty ku s'kemi ekonomi zhvilluar, punë dhanë së kryesorë pushteti. Pra qeveria e cila ju shpresohet se duhet të punësohet në administratu, apo në ndërmarjet publika, apo në segmente tjera shërbime shëqërore, kështu që jeni të varu nga ju. Pra nuk mund të flasim për tjetër demokratike. Por a do të ndodhin ndryshimet ose jo, mund mendoj se ndryshimet do të duhet ndodhin,
Ti analizojmë në këtë drejtim partitë politike, gjithsesi do të flasim për pjesën shqiptare, por nuk do ta lëmë anësh edhe pjesa maqedonese, pasi që jemi bashkarisht të funksionojmë të Republikën e Maqedonisë. Apritni ndryshime gjithsesi në pjesën udhëhecit të politikës, më thënë garnitura të ndrohen në parti politike. Gjithsesi të dalë opozita më e bashkuar dhe të krijoj një front të përbashkët të opozitarëve të talë të pushtetin. Pasi që pushteti, ja ne kemi edhe paralajmërime, dhe më thënë kryetari kushtimisht do të themi opozitës shqiptare, i Partisë Demokratike Shqiptare, del dhe tha që ne do të bëjmë koalicion edhe me BDI-n dhe do t'i futemi garës. Tani opozita duhet ta mendoj dhe ta analizoj thellë këtë punë dhe të bëj një organizim të krijoj një front që t'i dalë ballë. A është e mundur kjo? Dhe si sqaroni këto? Spari pra pjesa ekzistuese e subjektivitetit ose përfasimit politikisht shqiptar është delegitimuar, qoftë ajo që vetë mbrohet opozit, apo ajo që është pjesë e pushtetit. Realisht u mendoj se një koalicion i fshehtë ka funksionuar një kohë gjatë. Ajo pa shumë qartë në zgjedhjet presidenciale, kur njëra parti nuk nxori kandidat, ne më njoja kandidatit konstituale, vetëdijshme se mund të fiton në pjesën shqiptare kandidati i opozitës. A tjeta qëllimi ishtë nëzori i kandidat që masë shqiptarë më nëvotohet për atje. Në kuptan, koalicionimi që interë. Pra, a i në kuptan koalicionimi me vëmërot dhe përmënë. E në pra, edhe pëse e një opozit, që të fiton kandidati i vëmërot, ose gjithë skenari kështë qatë qëllim. Pra, edhe ajo që e dëgjuhëm pande me betimet përjeshme shumë shkapra, edhe pjesë e opozitës dhe pjesë e pushtetit, të rego se ne imi praktikisht filiale vëmërot dhe përmënës, dhe kjo një tragedi. Pra prej këtu mund të konstatoj se edhe pjesa opozitare momentale, që e mërojë si e tilë, edhe pjesë e pushtetit jë delegjimuar, morarish pra jë degraduar dhe nuk jam i bindu se do të kjendë një përkrajet dhe qanë. Ma gjë edhe nga ato që kanë pas interes drejt për drejt për tijet, si dhe masa shumë shpejt din të adaptohet, pra në... Ere thanat e rejot kryuar, apo? Të preferon diçka tjetër, duke ndje pra ambientin e ndryshimeve. Por këto ndryshime vëshirë se ndodhin që se nuk kemi bashkim të pozitës. Momentarisht kemi partit vogla të cilët nuk kanë arri pra të imponohen si faktor relevant. Unë shpesh edhe drejt për drejt me ta kur bisedoj, thëmë që se tani nuk keni arri që të imponohen si faktor relevant, ku kemi devalvim total të strukturës pushtetit dhe opozitës tjetër, atër në dhe thanë në normale si do të imponohesh. Sikur kryojnë të ato partit jashtë parlamentare, të ti quajmë jo të vogla, po jashtë parlamentare, sikur ka një farë rivaliteti, Lëvizja për reformën për dëshë dhe RDK-ja kam bë aleancën për shqiptarët, kurse Besa tani del dhe kryojnë këshillin bipartijak. E këtu sikur ato rivalitet në dërmjet veti bëjnë. Lëvizja për reforma statoj me një dinamik të mirë dhe më ndaj tashmëri një nivel si kur tashmë nga dalë është të shku. RDK-ja me ndrimet kadrovike si kur pra fitoj një dinamik më madhe, sondajët e të regu, si kur e te i kaloj atë diskutime e kontraverzave ndryshme pravë, që kanë bëjmë me të kaluarën, për se fjalla për një personi cili është tjeri dhe nuk ka qenë një kyqur për politikë më dhe një. Pra është një bazë e mirë që të koalicionon me strukturat tjera. Por edhe tjera pra duhet, unë jam i mendimit që zhë imponim i strukturave ndryshme si farë këshilla mbi partijake, është e damshme. Pse, s'pari këshilla mbi partijake nuk zhjetë një parti, pra. Zgjedhin që se vendosin t'ilë, zgjedhin gjithë partit bashkarishëm koordinim, nuk mund një partit politike zgjedh një këshillë në bipartijak dhe mande a i duhet t'je gjithë t'hinë në qadrin e atë këshillë në bipartijak. Ashtë pa paku në atë këshillë kemi pas, për shumë kemi njerës cilët qëllimet kritikat mira, për gjithë të kam përvu edhe në kaluar dhe ndimojnë një shkab strukturave ndryshme, por pa se kanaritë. Pra, gjithër mos e vlerësojmë vetë vetën ma shumë se qëna a pazari, se që kemi qmimin pazari, që se shkërem qëfa qmimi kemi duhet në tregë dali, pra. Unë mendoj se persona caktuar ka cilët
dukshëm e vlerësojnë vetveten më shumë se realisht qjellët i vlerësojnë dhe ka një bindje tërheshme për vetveten dhe janë pengesë reale. Pra duhet i lëmë qetë, ne duhet të ndihmojmë duke u sugjeruar që ato të bashkohen. Çfarë kriteresh? Nuk është problem. Çdo kush tash ne të luftojmë bashkërisht me kush që s'kan arsye që të kenë rivalitet me vetë. Ato kanë për çka? Me këtë rivalizohen. Dhe në fund, pra, një komisioni për bashkë, cili dhe të bëjë sondazh, si cila çfarë pozicioni ka, si që ka pozicioni, që është edhe duhet të ketë numër të kandidatëve në liste për bashkë, pra nuk ka asnjë filozofie. Vetëm vullnet mirë politikë. Të shpresojmë se partit do t'i kemë parasysh, do më thënë, të gjitha këto veprime dhe në ditë do të bëjnë ndo një aliancë realishtë në përzgjedhje dhe kështu veprohet. Më thënë, në opozita kryon një aliancë më të fortë e luftan pushtetin, i cili është qëllim zgjedhor. Pra, në qëse personat që aktuar ndikojnë, dërtani, s'pa ku ka ndikuar që të mos bashkohet opozita, vetëm do të mundësojnë që sërish pushteti, pra pjesa e pushtetit vazhdojnë dhe madhjë. Të jetë po, vazhdojnë më të qepa. Pra do të kemë përgjegjësi historike dhe morale dhe politike. Pra duhet të japi mundësi të rive që ato sprovohen dhe të ndërtohen bashkarisht. Pra që se lipin do i këshil nga ne atëherë, okej, por gjë imponim nga struktura, për shumë, cilët mendojmë se shumë që ka di, është e gabu. Ne jemi afruar ka fundi emisionit, dua që pjesë për situatën e krijuar tani në nivel ndërkombëtar. Ne jemi larkë gjitha saj, mirë po sa do që tjetë qytetarët dhe opinioni ka nevoj që të informohet dhe të di se që ndodhë në botë. Realisht, situatat të tensionuara pas ndodhive në Paris, pas rëzimit të aeroplanit rus nga në e Turqis, gjengjen me refugjatët, situata në lingjen e afert e kështu me rrasë. Shif një gjithë kjo ndodhë për shkak, sepse realisht Siria pra është një vend ku tranzitojnë në spaku 5 naftë për shumë, shumë tranzishëm. Ku eksploatohet nafta e Emirateve, Kuwaitit, Katarit... Një armik i Izraelit... Pjesërish edhe e Sirisë, edhe e Jordanit, Arabisë Saudite, pra... Realisht o fjalla për një shtetë i cili është geostpolitikisht dhe geostrategisht shkyqë në lidhën e në kadishën arabik i cili lidhë tre kontinente, pra Europën, Azinë dhe Afrikën. Natërish, pra, lufta tani nuk është të ideologjik, është ma pak për demokratizim të Siris, asë Rusia më gje është brendë... E interesuar shumë, pra, që të demokratizon, por jam i bindës edhe kjo kriz tani me refugjatët e kështu me radhë, ka për qëllim të krijojë një bindje në opinionin e Europian dhe botëror se intervenimi në Siria është i domosdoshëm. Pra unë presë intervenës shumë seriode në tashme, edhe pse tani kemi intervenim, do shë edhe këmësore. Do të bëjnë atë intervenim bashkarishme në fuqit e më dha ose? Janë detyruar, nuk kanë alternativë tjetër, ma dje dhe Rusia e cila tash pësoj pra me këtë rast, pësoj edhe me aeroplanin që transportote pra turistët, pësoj edhe me aeroplanin tani ushtarak, dhe shumë letë gjësia qëronë mardajet me... pra Turqin mund të ketë zonën e ndalimit fluturimeve ushtarake. Kështu që pra nuk ka alternativ që të postule dhe të bisedohen. Kështu që duhën s'duhën pra momentalisht, pra Siria është ndarë në 4 pjesë, një pjesë e menagjon një opozite bashkure cila ka përkrajnë në rejnë partë të perëndimit dhe shteteve të bashkuat të Amerikës, pjesa e aktuale e pushtetit në Asadin në kryet, cilën e akome ndimon drejtë Rusia dhe Irani. Rusia dhe Irani. Ma dhe kje pjesën i Isisit, pra praktisht ku shtetit gjojë islamike, cila menagjon, pra cila indirekt mund të përkajat edhe nga disa shtetet tjera cilët proklamohen anti-Isisit, por ato lojna janë reale gjdo kund, dhe pjesa e Kurdëve. Kështu që nuk mund një shtetit, pra i tilë ku është ndatë në 4 pjesë dhe luftohet të gjatë kohë që ndrojë një sistemi tilë. Pra, do mos do duhet bëhet diçka
që të vendoset një sistem funksional i tolerueshëm federal apo diçka që të mund të definitivisht edhe intereset e ative cilët mendojnë se cënohen bazë të naftë përqyrëset mos të mund të mbeten me gjithat e relativisht të knaqur. Pritni, dhe më thënë që situata të stacionit të ullit. Me të dramatizohet me siguri muajve tashmë dhe basa saj definitivisht do të zgjidhe. Mirë, profesor i nderuar, unë do t'ju falenderoj këtu që ishi pjesë e emisionit Zonë e Debatit. Faleminderit. Teleshikues të nderuar, edhe juve do t'ju falenderoj që ishi pjesë e emisionit, pra që na ndoqët gjatë këtyre minutave. Në fund të dua që gjithë shqiptarëve, kudo që janë dhe kudo që na ndjekin, vë uroj 28 nëntorin, ditën e flamurit. Dhe kështu që t'ju ftoj edhe nesër të na ndiqni, do të thënë emisionin, reprizën e këtij emisioni që është me fillim në ora 16. Kurse ne do të takohemi javën e ardhshme, natën e mirë.